Situata politike aktuale dhe protestat e vazhdueshme ndikojnë negativisht, zëvendës ambasadori rus në Tiranë, Dmitri Kazmin, në një intervistë për Report TV, ka thënë se palët duhet të gjejnë gjuhën e përbashkët. Sipas tij, Shqipëria ka bërë progres vitet e fundit dhe dialogu shumë i rëndësishëm. Situatën aktuale politike si e vlerësoni? Keni një mesazh për politikën shqiptare? Ne mund të ndërhyjmë në punët e mbrojtshme të Shqipërisë. Unë mendoj që palët do të gjejnë gjuhën e përbashkët. Duhet të gjejnë gjuhën e përbashkët. Nuk duam të ndërhyjmë edhe s'kemi ndërhyjur as një herë në mërzenjet edhe në punën e mbrojtshme. Unë kam filluar të punoj këtu shumë vjetë më parë, 28 vjetë më parë, ne ishëm prej të parëve. Dhe mund të them që ju kini ndryshime shumë të mira, në qofë se do kërkasojmë me kohën kërën kam qenë me përparë. I pranishëm në një aktivitet kulturor, zëvëndës ambasadori Rusis në Tiran, ka thënë se mes dy vendeve kërkohet më shumë bashkëpunim. Kazmin tha se është shumë e rëndësishme realizimi një komisioni të përbashkët ekonomik në fusha si turizm, energjie të tjerë, por edhe një linjë direkte fluturimi Moskë-Tiran. Përsa i përket nivellit marrëdhënieve dypalëshe, duhet të nënvizoj që ne kemi rezervat të madhe. Ne si miqtë e vjetër kemi mundësi të zhvillojmë marrëdhëniet në fushat të ndryshme. Unë psoj që së shpejti do realizohet Komisioni i Përbashkët Ekonomik. Unë mendoj që së shpejti mund të realizohet edhe vizita e delegacionit shqiptar në Moskë. Është fusha turistike, fusha energjetike. Fushat të tjera ndoshta mund të fillojmë edhe nga organizimi i avionit drejt për drejt nga Moskva për në Tiranë për shembull. Më njësë dhe kemi shumë gjerët e përbashkëta. Kemi shumë gjerët e përbashkëta dhe unë mendoj që do realizojmë bashkëpunimin të mirë.